Milioja ime është e pakufishme për ju, për malësoret dhe malësort, për mbështetjen e tyre të jashtëzakonshme, rolin epik që keni luajtur dhe kanë luajtur të parë ta në histori. Kjo zonë, kjo krahin, ky rreth, kjo malësi, po të kishte një emër të dytë, do të kishte malësi epik. Kam ardhë këtu tek ju për të paraqitur si kandidat për kryetar të bashkisë së rrethit Tropoj, Malësia Gjakovës, zotin Besnik Dushaj, njëri nga demokratët më të vendosur. Ta pyesim pak Rexhën, po ti Rexhi, kujt je? Kandidati kujt je? Cili socialist? Cili socialist të ka zgjedh ty? Nga dole ti? Nga sirtaret e Edi Rams? Kudo që shkojmë? Për ballën kandidat të Liris me kandidat të podrumëve të mafjes. Ndaj dhe 14 maj është një ditë pra një misionit madhë. Një ditë për përmbys demonizmit, një ditë për ndarjen nga ky regjim, vrapon nga samitin samit, si avokati Vučićit, duke kërkuar që Serbia të mbetet prapavije Rusisë. A mundet një shqiptar të marë përsi për këtë rol tradhtari që merr Edi Rama? Edi Rama është një armik i shqiptarëve, është një armik i Kosovës. Edi Rama mburret për vasalitetin e tij ndaj Vučićit. Këto dy ditë derë të lotë për luftarët që po gjykohen në Hagë. Por po të njëjtën ditë nuk lejon të në parlament votimin e dënimit genocidit serb në Kosovë. Autostrada e Alpeve do tjetë nga projektet më parsore. Projekti është gati me të gjithë, dhe ajo del rruga më panoramike, jo e Shqipërisë, por e gjithë Ballkanit. Lidhja e Shqipërisë me Kosovën, me Ekurudh, do tjetë projekti i dytë i 4-vjeçarit part Partisë Demokratike në pushtet. Së fundi, sa po të hiqen vizat për qytetarët e Kosovës, Shqipëria do firmos marrëveshje me Kosovën për vendosjen e dy shtetësisë.